Na, unë kam këtë të qëkës, na ta falë t'ju. Ja, ja. Për zotin, na. Na dhe kërë fesë sot. Në mëse e abirë, jo të? Jo. Falë zorë. Falë e mderit. Që kam të temë? Sa e mi. E rruj. Kërë më thiri që pak më që ishim më t'jesh. Që më thane të dhëmë kuqë. Në kështë dhëmë e Miljana, në kështë dhëmë. Këta. Në t'i ki dhe kjo në ata sonde, mërë me në i gjemë. Qëtar po bëndë në mesia, në ajta në ajik. Kam me postru këta. Dhe së të shime në dritat me flajt, shkën ku. Po të zë gjo me e bo. Zën, zën. Ski qa me bo flen? Pa. Mose moj manje në të nisër me. Jo, me jo. Me në diqka tjetër. Sta një fiksu është. Shqim loz në i dorë dominor. Me këtë loz dominor, me këte. Ha, bëgëllat? Dominor? Ja. Ha, të kallim. Ha. Thiri ata. Janë në nga dhoma. Bë do me bë tukë se emisionë, bërë tukë se emisionë. Isha një dimon që... Na bëgë shus të tip gazetari, e. Isha ti që sa gje i kje i vetë ti që zvajnë e para. Ajo desë për mua. E në unë për të nërët. Sa i një që jetë të desa shti për ata? Për është për desa disa. Pa të pëlqenë të kur bënë shumë. Kinge e kam. Kusë të dojë, kusë të pëlqenë, më tamë, më dëmë qëtë me një. Po valoj, kinge e kam. Për është ta doha është drunë kur t'i kështë këtë. Rëp t'ja mërë, të vishë kam me më pofë, më përqafu. Ditën e parë, ditën e dytë fillon Qaj e ti, qaj e. Unë jam pisë, unë jam për të regjeshe. Qaj, qaj, disë unë kam qenë ljoj. Qam pas me bërë mirë shpej 130 dit. Me të një të bandë orë, me të një mërë të ljoj atjere, pëtaj në konsideru se me qenë shpej. Me gjinë, ta shim me pa fëllën vesh me qona, ose pa fëllë grave hish. Me gjinë, shme në vlo, me tre qona me fëllë, ma me fëllë. Këm pas qërë e pa fëllë me gratë. A qanë dhe të rrushme, dhe të rrimë për cakit. Në unë s'kam dashmi me fëllë për shemë, për shemë e bërë. Nuk e kemë për banorë, se me banorë të bërë se i më të rrëvla, po. O nuk, për pro, o nuk ashtë se kam dashmi. Problemi shëndronë për mësafirët. Për në mësafirët që të bëja vëllë vinë të shemë. Qa kam për të banorë? Për s'ke konfidenca me mësafirët nuk të cilësh është? Si, Kushta për kredit? Plus që është në pakra se femja. Po kjo është e femja ndoshin. A kje prej milionës? Zma gjelozë dhe gryja se për qa feje milionët. Po të vetëm kryja ka ardhë këtu e femja? Kjo po për men ka i lëmërë. Apo që për qa fova e në? Dhe ndoshtë. Nuk është në e?